Shikues të ekranit të televizionit të UTA, përshëndetje, mirë se vini në emisionin Xixilland. Në emisionin ku unë, Xixi dhe Romesa, thurim aventura të bukura me fëmijë të ndryshëm nga shkollat të ndryshme. Këtë radhë, për të mësuar se kush është i ftuar, unë dhe Romesa na dërguam ftesën që Xixi na dha. Shkojmë dhe mësojmë se cilët ishin këto fëmijë që pas pak do i kemi në studio. Dhe shikues më bëritem, jemi para shkollës në pistull paraleli andar nga shkolla Marshall Tito. Neve na ka dërguar Xixi. T'ja dërgojmë edhe kësaj shkolla ftesën, tani shkojmë t'i therrasim. Shkojmë t'i therrasim edhe këto fëmijë të bëhen pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne jemi nga televizioni të UTA, jemi nga emisioni Xixilland. Keni dëgjuar? Bravo. Ne, përshëndetje. Kemi një ftesë, Romesa ka një ftesë në dorën e saj. Kufton mësuesët ta lexojnë për nxënësit. Ju ka dërguar Xixi dhe unë ju ftoj që ta hapni. Faleminderit, Xixi. Ta shohim. Po lexojmë ftesën. Fëmijë të dashur, po ju shkruan Xixi. Kemi dëshirë t'ju ftojmë në shtëpinë time, Xixilland. Keni dëshirë të bëheni pjesë aventurave të mia? Nëse po, do të më gëzonit shumë. Atëherë, e dëgjua ftesën e Xixit. Po. Si thoni, a do ta pranoj? Po. Bravo. Bravo. Pra konfirmimin e morët. Faleminderit. Konfirmuan edhe pjesëmarrjen. Do t'jen me ju zbashkët. Besoj që takohemi ditën e shtunë në emisionin tonë. Sigurisht, ju faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Jemi rikthyer në studio, ja kemi dërguar ftesën paralele së ndarë në pistull. Janë klasa 2, 3 dhe 4 të paralele së ndarë në pistull e kemi ftuar janë këto. Romesa do të na ndihmoj me prezantimin e tyre, kemi 6 fëmijë sot në studio, edhe pse janë pak shohim që janë të mençur dhe kanë sjell punime dhe vjersha plot. Fillojmë me prezantimin Romesa. Fillojmë. Si quhesh? Bajram Duroku. Në cilën klasë shkon? Në dytën. Çfarë ke përgatitur sot për ne? Vit i ri. Vitin e ri. Pse ke sjell pikërisht vitin e ri? Burrën. Të pëlqen burra. Kush më ka ndihmuar ty? Nena. Nena. Bravo, sjellim të punimin te kamera atje, ja tregojmë kamerës. Të lum. Si quhesh? Hasneta Dragoveç. Në cilën klasë shkon? Në dytën. Çfarë ke përgatitur sot për ne? E kam mësuar një vjersh. Shumë bukur, mund që është këndë dhe të thuash vjershen. Librim, shpletet e ti, unë i shpletoj, gjërat të bukura për ti mesoj. Nga libri i mi dashur gjithka unë lexoj, vjersha e tregime dhe shumë gjëra hulumtoj. Pra daj nga dora i me librin se lëshoj. Bravo. Bravo. Si quhesh? Linard Maku. Çfarë ke përgatitur sot për ne? Dimrën. Dimrën, pse ke zgjedh pikërisht dimrën? Burrën. Pëlqen shumë burra. Pëlqen burra? Po. Shumë bukur. Unë po shoh se ke dy punime. Cili është punimi i dytë? Punimi i dytë është not për zhbor natën. Ëwa drutjen të. Po janë zezave. Koft. Sepse është natë. Po. Tani shkojmë edhe me anën tjetër. Bravo. Të lumë. Si quhesh? Edin Kullar. Edin, çfarë ke përgatitur sot për ne? Një vjersh. Një vjersh. Mund të shkëm të shikosh te kamera dhe ta thuash vjershën. Zogu dhe djali. Një zog të bukur zuri një djale, a i po drejë dhe i thot qa fjallë. Nuk të vjen keq që jam i mitur si ti i vogël e si jam i rritur. Kë jam i biri vetëm me apret,
e kam lënë e brenda në foletë geç dhe më dëbor gjithë mbulua, më s'kam betur gjë këm po thua. E shë sa fort u prishin shkreti mot, u ri e vdicis drone dot, a kjo e ki që këtu me pruri, e gratska jo të ra me zuri. Kam dhe unë shpit dhe duhet të roj të leqi, të bret, të los, të këndoj përse me bërë robë nga unë gjithë do ti, fjallet e zugu, djallet dhe gjoj, që e puthi pasta e lëshoj. Bra. Si që u hash? Edina Kolloj. Edina, në cilën klasje? Të katëtën. Për ki përka ditur sot për ne? Një vjesh. Mund të shkëm që kosh të kamera dhe të thuash e vjeshen? Fjalla është e bogë, shumë disa shkënja, disa oke, ajo e fësi mjallë të qumë, mi di miqve, mi di shoge. Fjalla është e bogë shumë dhe është për dhe e mbiqe, i ngri valë të përqeshkum, ku vësullin bia amicete. Fjalla është e bogë shumë, të mbeson AVS si për lumbi, fjalla është si një uë që live bëgjit e një lë. Bravo. Si që hash? Albert Vnetitha. Në cilën klasë shkon? Katëtën. Qëfarë ke përgatitur sot për ne? Disa gjë gjëza. Bravo. Kështu ne do të mund të zhvillojmë edhe një loj, duke ju qëlluar këty në gjë gjëzave. Fillojmë, lexoje. Ka qafe për shka kokë. Shishja. Bravo. Është i gjatë kur është i ri, është i shkurtër kur është plak. Është i gjatë kur është i ri, është i shkurtër kur është plak. Ja. Qiri? Bravo. Ka do që shkon e mbon me vete. Ka da që, ka do që shkon? Emri, bravo. Ka një sy, por nuk mund të shikoj. Bravo. Ka shumë fjallë, por kur nuk flet. Libri. Bravo. Okej, libri. Bije në uj e nuk laget, bije në zjarë e nuk digjet. Qiljoni. Ja. Qiljoni. Ja. Hia, bravo. Hia. Një patë qafte gjate, duke ikur bën shamata. Aeroplani. Okej. Të ishën gjithat. Bukur. I qëlluan të gjitha. Ju kanë qëlluar gjitha. Ju lumë, kë ishte dhe prezantimi fëmijëve. Ne vazhdem shkojmë me rubriken Zizi Pyet dhe këto tre punime që kanë fëmijët i ngjesim edhe në muret e emisionit tonë. Çka është pasaporta? Pasaporta është një vend poetis. Pasaporta është edhe gjosi dhëtë mi mora dhe mi në bdeku. Pasaporta është për më vazit në balon. Pasaporta, pasoshe? Pa është maj. Të shku nërtë. Ku shkon njerëzit me pasaportë? Unë shkej në raketë, Kosovë. Ku do të shkoj nëna me balon? Do të shkoj në Istanbul. Ku shkoni me pasaportë? Ne shkojmë në Tiranë. Ku ke shkuar me pasaportën e ti? Në Paris, edhe në Disneyland. Bravo. Unë kam shkuar në Nice. Mave kam shkuar në Kid Army Mave, edhe kam shkuar tonë këtë të anija madhe. Qo në gjyre ka pasaporta? Që? Sa është e madhe pasaporta? Shumë. Pasaporta ka tonë qyrat. Qka është mali? Mali është për mishtë. Mali
do të fillo në burë. Mali është si ditë shnelëse dhe edhe ku është shumë dritë ullë është poshtë. Ma është kanë ujku. Kusht tjetër shkanë malë? Qeni. E kush ma? Ujku. Ujku. Ujku, E kush rrinë malë tjetër? Bëftit e rrinë. Ujku, mërtiterin arusha, mërtiterin arareu, mërtiterin mica, gjithë konrin. Kush jetan në malë? Pandat. Kuqegë. Ma. Mini. Ma. Ujku. Ma. Kuqegë. Qka kishe bleti me 1 milion euro? Milioni e këmë bërë me nanën. Qka ke bërë me nanën? Këmë dira një ero edhe një babon. E në roqa! Roqa! Një televizje për nanën e më babë. E tjetër? Tjetër? Një kremën në shpap të vogël për kuko. Qka kishe bleja me 1 milion euro? Këmë bërë kostëm. Pjesë të robota. Unë zdo me blaskë gjasë të shë kam shpi shumë. Po, edhe të unë kam shpi shumë. Asë ku gjohë, ma. Pse s'kishe blaskë ku gjohë? Se s'me me mama. Dhe jemi në rubriken profesione. Kemi një tëftuar që nuk duhet zbulojmë akoma. Ne si stafi televizionit të UTA kemi pas nderin që viteve të fundit, vitin e fundit, të kemi një koleg i cili erdi për pak, po qëndron pak më shumë. Është një profesionist. Profesionist i fushës së vetë, është një inxhinier i elektroteknikës. Është Ardian Lama, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta. Dhe jam shumë i gëzuar që jam këtu mes jush në Zizilen, në këtë emision kaq të bukur që juve drejtoni bashkë me Omesin dhe që keni kaq të ftuar, kaq të këndshëm siç janë këta fëmijë prej shkollave të Tulçinit edhe më përtej. Më të gëzuara jemi unë dhe Omesa që vjen pikërisht aty ku ke edhe punën tënde, aty ku çdo cep është i prekur nga puna jote që bëni. Faleminderit. Këto fëmijë do të bëjnë disa pyetje, ashtu siç tashmë e di dhe nuk kemi nevojë që ta përkujtojmë shumë. Fëmijët bëjnë pyetje mbi profesionin tënd. Kur Omesa ndihmon fëmijët dhe fillojmë me pyetjet për Ardin. Fillojmë? Shkoj me pyetjen e Bajramit. Çfarë është një inxhinier? Çfarë është një inxhinier? Çfarë është një inxhinier? Kjo është pyetje shumë e mirë Bajram, edhe unë të falenderoj shumë, edhe duhet të them edhe një herë që jam shumë i gëzuar që jam këtu. Vendis jush që jeni fëmi kaq të mirë dhe kaq të urtë dhe kaq të mbarë dhe të zgjuar. Edhe unë tani kam një djalë të vogël, i cili është në moshë shumë më të re se sa juve, por që shpresoj që të bëhet edhe ai kështu i mbarë dhe i mençur dhe i urtë si juve. Pyetja jote, çfarë është një inxhinier? Është një pyetje shumë e mirë. Inxhinieri është një person i cili imiton natyrën, studion dhe imiton natyrën për të prodhuar objekte dhe sende të cilat i shërbejnë njerëzve. Çto të thotë kjo? Juve keni parë të gjithë aeroplanët që fluturojnë në qiell? Apo jo? Aeroplanët janë vepër e inxhinierëve. Inxhinierët kanë studiuar dhe kanë mësuar rreth për zojt të cilët fluturojnë në qiell. Juve e dini që zojt dinë të fluturojnë. Ata janë të mësuar ashtu prej vetiu, prej natyrës janë të mësuar që të fluturojnë. Inxhinieri nuk bën kur gjë tjetër, përveç se mëson, studion zojt që të prodhoj dhe të ndërtoj një aeroplan me cilën juve udhtoni dhe shkoni me pushime me prindrit e juaj. Kenë udhtu në herë juve në aeroplan? Jo. Jo? Ti ke udhtuar një herë me aeroplan? Të ka pëlqyer? Aeroplanët janë vepër i inxhinierëve. Ata i dizajnojnë dhe ata i ndërtojnë
që juve të keni mundësi që të udhëtoni me to dhe të përshkoni distanca në shpejtësi të madhe. Ky është inxhinieri. Po inxhinieri gjithashtu prodhon edhe mirëmban shumë prej objekteve me të cilat juve punoni çdo ditë. Juve shkoni për shembull në shkollë. Shkolla juaj, ndërtesa e shkollës, është ndërtuar nga një inxhinier. Ky është zanati im, ky është profesioni im dhe kjo është puna ime. Të studioj dhe të kuptoj natyrën dhe të mësoj prej saj për të ndërtuar gjëra të ndryshme. Juve a shikoni për shembull televizor ose luani me telefon në shtëpi ose me kompjuter? Shumë mirë. A dini juve se kush e ka ndërtu telefonin? Se kush e ka prodhu telefonin? E kanë prodhu inxhinier. E kanë prodhu njerëz të cilët studiojnë dhe kuptojnë ligjet e natyrës. Kuptojnë për matematikës, kuptojnë për fizikës dhe arrin që të ndërtojnë mekanizmat tjilë. Edhe lodrat e juja me cilët juve luan një çdo ditë, janë prodhimi inxhinierëve. A jeni juve kurios se si funksionojnë lodrat e juja? Pse për shembull një makinë me telekomand mundet me e komandu prej larg dhe ajo mundet me hec më shpejt, më ngadal, të frenoj, të ec? Ha? Keni pa juve? Keni lodra të tilla? Ke lodër ti të tillë? Ke ndonjë makinë me telekomand? Po, shukur jam akonin. Ka një të tillë. A din që çdo lodër që juve keni në shtëpia dhe me cilat luani? Ha? Ke shumë lodra ti? Po, kam lodra. Edhe ti ke lodra? A të pëlqejnë lodrat e tua? A je kurios se çfarë kanë ato brenda? Se si funksionojnë, se si punojnë ato lodra? Në qoftë se ti je kurios, atëherë kjo tregon që ti ke një prirje dhe ke një dëshirë që ti jesh një inxhinier i mirë nesër. Ose një inxhiniere. A e kuptuat? A e kuptuat se çdo të thotë një inxhinier? Pra, du më thënë, është një inxhinier i mirë, ai i cili studion natyrën dhe imiton atë. Edhe çadra, për shembull, kur bie shi, është një vepër një inxhinieri. Edhe ura mbi të cilën juve kaloni është vepër një inxhinieri. Inxhinierët, pra, kuptojnë natyrën dhe e studiojnë atë për të prodhuar sende që i shërbejnë njerëzve. Edhe në kuzhinë, mami juaj, kur ju gatuan, përdor shporetin. Shporeti punon me rrym, shporeti nxehet dhe transmeton nxehtësi që të ketë mundësi që ta nxehë gjellën tuaj ose ushqimin tuaj. Edhe ajo është vepër e një inxhinieri. Tani vazhdojmë edhe me pyetjen tjetër. Cila është pyetja jote? Kur ke pas qenë për më bë inxhinier? Ah, shumë pyetje mirë. Linart, apo po? A e ke emrin Linart, po? Shumë pyetje e mirë, edhe tashri që ti më pyete, mua më kujtohet se kur për herë të parë kam pas dëshirë që të bëhem inxhinier. Isha shumë i vogël, isha kështu si juve, edhe babi më mori dhe më çoi në një ekspozit. Babai im mori më çoi në ekspozit e cila ishte ekspozita e një njeriu, një inxhinieri nga më të vjetrit në historinë e njerëzimit në shekullin e 15, ka qenë një person i cili quhej Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci ishte një nga inxhinierët e parë në atë periudhë. Dhe në atë ekspozitë kur unë shkova, unë nuk kam qenë i vogël në shekullin e 15, do të thonë kam qenë më i vogël tashti në shekullin e 20, por ekspozita ishte për Leonardo da Vinci. Dhe aty tregoheshin se si ky njeri kishte prodhuar disa mjete shumë interesante, kishte dizajnuar si inxhinier, kishte projektuar si inxhinier dhe kishte ndërtuar disa vegla shumë interesante. Kishte dizajnuar ura të ndryshme, kishte projektuar mjete fluturuese. Edhe unë u bëra aq kurioz me atë punën e tij, saqë vendosa që kur të rritem do të bëhem si Leonardo da Vinci. Do të bëhem një njeri që projektoj gjëra që i ndihmojnë njerëzve, që i ndihmojnë fëmijëve, që i ndihmojnë të rriturve, për me ndërtu objekte, sende, që i ndihmojnë natyrën në jetën e përditshme. Kaq kam qenë sa juve në moshën tuaj. Kush ka pyetje tjetër? Po pyetje tjetër. Keni një pyetje tjetër?
çfarë dohet të di si më bë një inxhinier? Kjo është pyetje shumë e mirë. Siç ju thash, inxhinieri imiton natyrën. Dhe natyra, juve a bëni në shkollën tuaj dituri natyra? Mësoni në lëndë, a keni lëndë të diturisë natyrës? Ah, bravo. Aty juve ju mësojnë se si natyra ka disa ligje të veçanta. Dhe natyra ka shpjegohet përmes ligjeve që kanë lidhje me matematikën, që kanë lidhje me fizikën. Për që jemi një inxhinier i mirë, duhet njohësh natyrën, duhet njohësh ligjet me të cilat ajo vepron. Pra juve duhet dini, juve keni bërë sigurisht aritmetikë, keni mësuar të mbledhjet, shumëzimet, pjestimet me numra. Natyra është plot me numra. Është plot me numra. Edhe ato numra janë të rënditur aq bukur dhe janë aq të mrekullueshme në mënyrën se si janë të rënditura. Dhe me numra juve mundën me shpjegu shumë prej gjërave që ndodhin në natyrë. Edhe pse bjen shiu, edhe pse bjen breshë, edhe pse është më nxehtë, edhe pse është më ftohtë. Të gjitha këto mundën më shpjegu me disa ligja që mbështeten mbi numrat. Pra, që të bëni një inxhinier i mirë, duhet të njihni matematikën dhe duhet të njihni edhe fizikën. Këto janë dy prej kriterëve kryesore. Pastaj ka edhe shumë lëndë të tjera, edhe shumë mësime të tjera që duhet i merrni për të qenë një inxhinier. Unë do t'ju sugjeroja që kur edhe pak tani, do të thënë juve të jeni tamam në moshë, që të filloni për shembull të mësoni pak programim. Programimi është diçka që ju ndihmon juve të zgjidhni probleme të ndryshme dhe të shfrytëzoni kompjuterat në të mirën tuaj. Juve luani me kompjutera, juve luani me telefona. Ato telefonat të gjithë... Po? Po? Jo, me kompjuter jo, po me telefon po. A luan ti në telefon? Edhe luan. Edhe ti po? Sa mirë, të gjithë luani nga pak me telefon? Po. A dini juve që gjitha ato lojrat që juve luani në telefon, kanë... E kanë gazit e inxhinierët. I kanë prodhu inxhinierët dhe programuesit. Pra, ata që din të programojnë, ata që kuptojnë numra, kanë mundësi që të kryojnë gjitha ato gjërat bukra që juve shikoni në telefon, gjitha ato lojra që juve ju marrin me shumë probleme, për shumë që duhet i zgjidhni. Pse programimi ju ndihmon juve? Ju ndihmon jo vetëm që të krijoni lojra, por edhe që të zgjidhni probleme. A zgjidhni juve probleme për shembull në shkollë? Në shkollë nuk ju japin ato detyra që të zgjidhni ndonjë problem të caktuar? Po. Ju japin probleme. Juve kur jeni në lëndën e juaj të matematikës ose të aritmetikës ose sido që quhet, ato ju japin disa probleme që juve duhet të zgjidhni. Një problem është për shembull kur ato ju pyesin dhe ju thonë që në qoftë se një beni ka 10 moll, pasaj 2 moll, ja jep zanës, pasaj sa moll i mbeten. Ky është një problem. Këto probleme kanë mundësi që të zgjidhen përmes programimit. Dhe në thelbin e atyre lojrave që juve luani, do të thonë në brendësitë atyre lojrave që juve luani në telefon, ka probleme të kësaj natyre. Duke mësuar programim, juve mundeni me mësuar se si të zgjidhni probleme. Edhe kjo ju bën inxhinier. Pra, inxhinier është një person i cili zgjidh probleme. Përveç se imiton natyrën për të krijuar sende të ndryshme, është edhe një person i cili zgjidh probleme. Për të çu ujin nga kati i parë deri në katin e pestë, neve kemi nevojë të zgjidhim një problem, sepse uji nuk ngjitet vetë. Atëherë duhet një inxhinier që ta çojë ujin nga kati i parë në katin e pestë. E kuptoni pra, domethënë rëndësinë e profesionit të inxhinierit? I lumt. Kush ka pyetje tjetër? Çfarë duhet me punu kur je inxhinier? Ha, çfarë duhet me punu? Mundesh me punu në shumë fusha të ndryshme. Kjo është pyetje shumë e mirë. Unë si inxhinier, kur ti ke profesionin e inxhinierit, mundesh me punu në shumë fusha të ndryshme. Mund është me punu në fushën e ndërtimit. Pra ti mund ndërtosh lagje, mund ndërtosh palate, ku munden me jetu me qindra e mira njerës.
u ndërtosh rrugë, u ndërtosh ura në për cilët kalojnë me dhjetra e qindra makina në ditë. Gjithashtu ti mundesh me ndërtu makineri, motor, ti mundesh me ndërtu makina. Juve me qa erdhët për shumë sot në këtu, tek shpia e Xhixit. A dini juve kush i prodhon motorët e atyre makinave? Inxhinierët, bravo. Inxhinierët prodhon motorët e makinave me cilët juve kene arë sot. Pra, du me thënë, inxhinierët janë njerës të cilët mundën me punu në shumë fushat në ndryshme. Mundën me punu në ndërtim, mundën me punu në mekanik, mundën me punu në fushën e elektroteknikës, mundën edhe këtu në televizion. Neve kemi këtu, në ku juve kene ardhë, kemi edhe inxhinierë të cilët po përcjellin tani që neve po flasim, po përcjellin zërin dhe figurën tuaj. Edhe mikrofoni që kanë në dorë, Jonida ose Rumesa, është prodhimi një inxhinierë. Edhe kamera e cila po e merë imagjin, është prodhimi një inxhinierë. Kuptove? Vazhdan edhe me të bësh inxhinierë? Ndoshta? Apo po? Ndoshta. Mos ke qef bësh diçka tjetër, mos ke qef bësh doktor. Më mirë doktor apo inxhinier? Doktor. Doktor është më bukur. Edhe unë mendoj që edhe detyra dhe profesioni doktorit është një profesion shumë fisnik, edhe që ka shumë dobi për njerëz. Sepse na shëron edhe na mban larg prej smundjeve të ndryshme. Tani vazhdojmë edhe me pyetje tjera. Cila është pyetja jota? Po rrymon, a dentet rrogollosh ti? Kjo është pyetje shumë e bukur. Po, një pjesë të defekteve dhe ose të problemeve që mundet me shkaktu rryma, unë di t'i rregulloj. Por unë du t'ju jap një porosi që është shumë e rëndësishme për juve që jeni të vegjël edhe që jeni hala ende duke mësuar. Rryma është shumë e dobishme, por njëkohësisht është edhe shumë e rrezikshme. Duhet të jeni gjithmonë të kujdesshëm që mos të merrni ndonjë goditje për rrymës, sepse ajo është jashtëzakonisht e rrezikshme. Pra të gjithë mjetet që punojnë me rrymë, duhet që juve të jeni në kujdesin ose të pyesni prindin për të vendosur një diçka në rrymë, për shembull qoftë ajo televizori, qoftë ajo shporeti ose diçka, juve duhet të jeni shumë kujdesshëm, sepse rryma na rrezikon jetën dhe është jashtëzakonisht e fuqishme dhe jashtëzakonisht e rrezikshme. Pra, ajo gjë që duhet të keni parasysh, përpara se sa të punoni ose të përdorni një mjet i cili punon me rrymë, është që të keni kujdes maksimal me të. Gjithmonë të pyesni prindin ose një më të rritur. Një më të rritur në shtëpi, nëse doni me punu me diçka e cila gjendet në rrymë. Më kuptove? Po, Edina. A ki tjetë me kej një gjene? Po, është, kjo është piti shumë e mirë. Po, unë kam shumë qefë që t'jem gjene. Sepse unë jam kurios për gjërat edhe kam shumë dëshirë që t'i kuptoj se si ato funksionojnë. Po juve, a keni dëshira, a jeni kurios për shemull si fmi, për shemull se si funksionojnë gjërat, se si funksionojnë shporeti, se si funksionojnë televizori, se si funksionojnë lodrat e juja, për shemull që janë me rrymë ose diqka. I keni hapur ndo njerë ato lodrat, qëfar kanë brenda? Ta automobila. Nëse juve e keni këte kurzitet? Pushka. Pushka. Edhe pushka është vepër një inxhinieri. Me gjithë se unë nuk do doja që juve të tjeni inxhinieri që prodhoni harë. Unë do doja që juve të prodhoni gjëra tjera që janë shumë matë mira, matë dobishme për njerëzit. Por... Ashtu. Gjëra të ndryshme. Por... Nëse juve jeni kurios se si funksionojnë gjëra, juve thjesht keni një shpirt inxhinieri. Dhe mund t'jeni inxhinier të mirë nesër, në qovë se do të ndihni, kuptohet, duhet të shkolloni mjaft gjatë për t'jeni inxhinier të diplomuar, që t'merë një diplomë. Duhet të bëni shumë vite shkollë, duhet të djersisni shumë dhe duhet punoni shumë që t'bëni inxhinier të mirë. Me që përmendet vitet, sa vite shkollë duhet të kryesh që të bësh një inxhinier? Për qenë një inxhinier duhet të përfundosh zakonisht në këto universitetet në cilat e vendeve në cilat ne vendodhemi, duhet të krysh 3 vite plus 2 vitet e tjera. Pra në total, sa i bie 3 plus 2? Sa ishtë 3 plus 2?
5 vite është koha minimale për të studiuar, për të bërë inxhinier. Po kjo nuk do më thënë që masit keni përfunduar 5 vite të fakultetit ose të universitetit, juve mund t'jeni një inxhinier i mirë. Për që jeni një inxhinier i mirë, juve duhet të vazhdoni të studioni gjatë gjithë jetës. Pra, edhe në fushat e tjera, ashtu si edhe një inxhinieri, për që jeni një profesionist i mirë, për që jeni një zanatali i mirë, nuk duhet ndalesh duke mësue dhe duke studiu. Juve a studioni, a lexoni, kur mbaroni, për shembull, në verë, kur përfundoni shkollën, a i lini librat, apo dhe vazhdoni me lexu pasaj? Vazhdoni me lexu, bravo. Ja, kjo është një gjë shumë e mirë që juve bëni. Sepse juve duhet keni parasysh që nëse juve nuk mjaftoheni me ato gjëra që i mësoni në shkollë, por keni dëshirë dhe keni vullnet që të mësoni më shumë, nuk duhet të ndalen duke lexu dhe duke studiu gjatë gjithë jetës. Ardin, e të falenderojmë shumë që ishe pjesë e rubrikës profesionel, në butësin tënde dhe zgjuarësin tënde pa dyshim, edhe mua Rumeses që jemi pak më të rritura na ke bërë që të reflektojmë dhe të mendojmë për punën e inxhinierisë. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit, Ardin. Faleminderit që juve më ftuat, edhe ty Jonida edhe ty Rumesa, edhe faleminderit fëmijëve që janë kaq të turt, kaq të dashur e kaq të mbar. Ne këtu përmbyllim edhe rubriken e profesionit tim, ku vijojmë edhe me rubrikat e tjera që kemi në plan program. Miq të dashur, përshëndetje. Si të do të shtun me mua, risit e Xixit për që raportuar. Si që kemi lajmëruar, javën e kaluar, Xixi fitoi ftesën nga Dafina, gazetarja televizionit të UTA, të vinë në programin e fundvitit. Kështu që Xixi ushtroi zërin, u vesh me rroba elegante dhe shkoi që të këndoj këngën e tij. Mori vajzat e ulqinit, për ju po këndon Xixi, për ju! Po jo edhe shumë të këndshëm. Taman sa jemi stabilizuar nga korona, mësimet online dhe jemi kthyer në normalitet, ja që në të martën dal një lajm bombastik. Shkolla dali në mësime online, se në për shkolla kanë vendosur bomba. Xixi mbeti një anë i friksuar, por kur mendoi më mirë, a kuptoi që diçka e tillë s'po mund të ndodhte. Deshti s'deshti, Xixi si edhe ju fëmi të markurën doli në mësim online. Doli në mësim online dhe kishte më shumë kohë të lirë.
A i ndëgjoj se kolegët e misionit të mëngjesit dëshirojnë të bëjnë takurime për fund vit. E Xixi, e dini mo, puntur si a i s'ka, e keni po edhe në shumë lajme tjera. Kështu që u çu pas bardh mirë dita, e shkoj e përfundoj dekorimet vetë. Të shpa shifni sa bukur ka dalë. Qka bërë këtë Xixi, barë me qenë bëhet arë. Për javën që vinë kanë lajmëruar. Brrr, miropafshim. Dhe mbërritëm tek rubrika Xixi gabon Xixi mëson. Ju e dini rutinën tonë ku shkojmë me komentimin e videove me gabimet e Xixit dhe si përmirëson ai. Ju shikojmë gabimet e tija dhe rikthemi për t'i komentuar dhe për t'i përmirësuar. Çfarë ka bërë Xixi gabim? Ka një smeqe. Ku ka hedhur? Në tokë. Në tokën. Bravo. E cila ishte sakta? Që ai vomin smeqe. Bravo. Ka hedhur te koshi i mbeturinave. Dhe jo ta gjuajm letrat apo çfarë do qoftë në tokë. Shkojmë Asnetën. Çfarë ke kuptuar Asneta? Çfarë ke kuptuar? Kam kuptuar Xixi ka hedhur letrën në tokë. E cili ishte veprimi i sakt? I sakt është që na hedh letrën në smeqe. Bravo. A hedhni edhe një herë letrën në tokë? Jo. Ju ka rastisur ndonjëherë, na tregoni drejtë. Jo. Mirë. Shkoj. Çfarë ke kuptuar edhe ti? Çfarë ka bërë Xixi? Gabim edhe si e ka përmirësuar? A ka letrën? Letrën në tokë. E si e ka basak? A ka letrën në smeqe. Bravo. Shkojmë edhe më anën tjetër. Shkojmë.
Qërë ke kuptuar te? Kam kuptuar se Xixi ka gjuajt letrën. E sakta është Xixi e ka gjuajt smiq letrën. Bravo. Qërë ke kuptuar ote? Kam kuptuar si Xixi e ka gjuajt letrën në tokë. Letrën tokë, a që e ka bërë më mirë? Qëfar i bëjnë me qënë se jeni në klasë 4? Qëfar bëhet nëse hjedhin beturinat në natyrë? Qëfar? Në bërtet mësusi. Në bërtet mësusi, po. Se po, për andotim në natyren? Po. Bravo. Po komentimi jot? Kam kuptuar se në këtën ka helm letën tokë Xixi. Po? Qërë është mirë? Ka gjynë letën atën në smetje. Bravo, kemi kuptuar që mbeturinat nuk duhet i hedhim në tokë dhe këtu i kemi nxënësit e sjellshëm që nuk bëjnë gabimet e tilla. Shkojmë edhe me komentimin e fotografisë të dytë, e ndjekim videon e dytë. Veprimin e dytë. Çfarë ke kuptuar nga kjo veprim? Çfarë bëri Xixi gabim dhe çfarë ka bërë sakt? E ka fut këmbën te nënte Lin. Ku i ka çuar Xixi këmbën? Te Lin. Në tavolinë. Çfarë ishte ajo? E keqja. Bravo, cila është e mira? E mira ka Xixi e kar, Xixi kar atë. Edhe si ka qëndruar Xixi në veprimin e dytë? Ka ulkon poshtë. Bravo. Çfarë ke kuptuar? Kam kuptuar se Xixi i ka çu kompi me tavolinë, edhe Xixi mos nai i ka ulkon në tokë. Cila ishte saktë asnetë, cila ishte e gabuara? E gabuara që i ka që komptë në tavullin, e sakta që i ka ullë kom poshtë. Bravo, dhe ka qëndruar bukur dhe ka ngrën gjithë ushqimin. Po. Bravo. Qërë ke kuptuar te? Xixi i ka që komptë për me tavullin. Shumë bukur. A shëja mirë a kaqë? E keqë. Kaqë, a qëfar është mirë? E mirë është që ullë Xixi kom poshtë. Bravo. Shkoj ma në tjetër. Dhe unë i gati. Qërë ke kuptuar të? Xixi i ka që kam tavullin. A shë e mirë a keqë? Keqë. E të fërë është mirë? Xixi i ka ullë të kam të tokë. I qoni ju këmbet për mi tavullin? Jo. Jo në restorant, por flasim të kështëpia, i qoni ndo njerë? Jo. Përse nuk duhet i qojmë këmbet për mbi tavullin? Se ham, bravo, aty hahet ushqimi. Qëfar ke kuptuar? Kam kuptuar si Xixi i ka bukam në tavullin. Në tavullin, qëfar është mirë? Si Xixi i ka bukam poshtë. Poshtë. Bravo, ka qëndruar bukur në tavullin dhe ka ngrën gjithë ushime. Qëfar ke kuptuar? Kam kuptuar se Xixi e ka bukam në tavullin dhe masëne i ka bukam të poshtë. Bravo, ky ishte edhe komentimi i videos së dytë të rubrikës Xixi gabon, Xixi mëson. Ne shkojmë me rubrikën e mësojmë anglisht, ku mentojmë fotografitë. Jemi rikthyer në rubrikën mësojmë anglisht, si çdo herë që fëmijët komentojnë se çfarë shohin në ekran në gjuhën angleze. What do you see in the screen? I see two
ti boxing. Two kids boxing. What are they wearing on their hands? Boxing gloves. Boxing gloves. And can you tell us the color of the gloves? Blue or black? Blue and black. Shkojmë edhe mas, netën. Shkojmë me fotografinë e dytë. Kids playing on the sand. What color is the sand? Sand is yellow. And what are the kids wearing? Can you tell us the color of the shirts? Shirts it's pink. Mm-hmm. And red. And green. Bravo. Shkojmë edhe me komentimin tjetër. What do you see in the screen? It's aeroplane. The kids. Kids? Two kids? Two kids and an aeroplane. And the airplane. What color is the airplane? Orange and yellow. Bravo. And what are the kids wearing? What is that on their face? What are those? Glasses. Glasses, bravo. Shkojmë me komentimin, marrën tjetër të fëmijëve. Komentojmë në gjuhën angleze fotografi që shfaqen në ekran. What do you see in the screen? They eating broccoli, tomato, chicken and pizza. Bravo, two kids eating food. Shkojmë me fotografin tjetër. What do you see in the screen? I see a boy. What is the boy in this picture? Ironman. Fireman. And what is he wearing? He is wearing uniform. He is wearing the uniform. Shkojmë edhe me komentimin e fundit. What do you see in the screen? I see a baby crying. Mm-hmm. Yeah. Why is he crying? Because he needs milk, He needs milk or he needs his mother. The baby is crying. What is the baby wearing? A t-shirt and some shorts. Some shorts, yeah. Bravo. Dhe kjo ishte edhe rubrika Mësojmë Anglisht. Ju a dini që mbas rubrikës Mësojmë Anglisht, vjen rubrika prallës ku grumbullohemi tek tavolina poshtë dhe lexojmë një prallë. Shkojmë. Jemi në rubrikën e prallës ku kemi përzgjedhur me Rumesën karotat e çuditshme. Zoti Lepur po shëtit për herë të parë në këtë anë të pyllit. Nuk ishte dalë kurrë me parkëndej, kudo kishte pemë, përrenjë dhe lule. Është vërtet, tha vetë me vete. Nga manafera dalin manafera, nga lule shtrydhe dhe nga fushat me karota dalin karota, tha Lepuri. Pa pritur e pa kujtuar, Zoti Lepur ndali hapin. Ua, që nga një fush me karota, thaj, mu në mes të pyllit, u afrua duke pulitur sytë. Me zdrurëve të larta, para syve dhe ti, shtri një fushë mrekullueshme me karota. Po në këtu anë, nuk banon as një lepur, thaj vetë me vete. Sa kaj Zoti Lepur, shkulli një karotë dhe shijoj. Sa shishme, duhet të jenë karotat egra, mendoj Lepuri. Teksa po shionte edhe një herë tjetër, befa zdaloj një ujkë të zemëruar që po nxitonte drejt ti. Lëshoja të karotu Lepur, tha ujku i zemëruar. Zoti Lepur shtangur nga frika. Të përgjerohëm, Zoti ujkë, mos me ha. Nëse do dhe ushesha me Lepuj, ju përgjigj ujku i gjendosur, do të rrisa je Lepuj, jo karota. Zoti Lepur nuk po kupton të asgjë. Do me thënë i kem bjell ti këto karota, pyeti Lepuri. Ujku unë gërdhesh gjithë krenari, une pose. Atër ujku i tregoj se nuk e kishte pëlqyer kur mishin dhe kur gjuanin vlezrit e ti. Më mirë i shijonin fasulet se sa mishi pagatuar, por më shumë me pëlqejnë karotat e më dha që ja bëjnë kryp-kryp në goj, tha ujku. Zoti Lepur, qap leu sytet i habitur, mos do të thuar se ti je një ujk vegetarian që ha vetëm përime dhe as njëherë mesh, e ka vetë Lepuri ujkon. Tani e kuptove, thiri ujko, por dihet që nuk e kam pasur gjithmonë të letë.
Kur isha i vogël, prindrit më linin në një qoshk dhomës, sepse nuk më pëlqente dëgjuaja, më të rrisnin ujklepur dhe më shtërngonin të mbaja mbi kryeve shlepuri. Por një ditë prej ditesh, ja dola mban, bleva një karocë, një ujice dhe një paku me fara që të mbjell një fush me karota, vetëm për vete. E a nuk janë të shishme karotat e mija? Zoti Lepur provoj edhe një karot tjetër. Në të vërtet ja vlejnë, por mund të bëjnë edhe më të shishme. Do të mësoj se si, ujku pranoj me knajtësi. Kështu zuri fill ky bashkëpunim i çuditshëm. Lepuri i mësoi ujkut se si të mbillte farat në gropat e vogla, si të shkrifërente tokën, si të shkulte barat e këqija dhe si të zgjidhte filizin që do të prodhonte karotat më të shishme. Kurse ujku i mësoi lepurit se si të ruhin nga dinakria vlezërve të tij dhe si të shpëtonte nga kurthe që ngrinin gjatarët në pyll. Fusha me karota gjelbronte dhe përimet të rriqin sa hapen mbyllsyt. Shumë shpejt nxorën kryet calule të arta në formën e veshëve të lepurit dhe në pamjen e ujkut, të cilat ngjanin me ca pika të praruara. Më në fund erdhi dita ku zoti Lepur dhe miku i tij ujku menduan se ishte koha të shijonin karotat e tyre të çuditshme. Atëherë, pas gjatë shumë, morën nga një karotë, e kafshuan gjithë gaz dhe përtypen ngadale plotësie. Sytë u shkëlqenin nga gëzimi dhe kënaqësia. Nuk kishin ngrënë kur karota aq të buta, aq të ëmbla dhe aq të shijshme. Zoti Lepur vrapoi me sa i hanin këmbët të gruaja dhe të fëmijët e tij. Ai mezi priste t'u tregonte historinë e çuditshme. Me vete kishte marrë karotat vesh lepure me pamje ujku për të gjithë. Ndërsa ujku u shpuri një shport me karota vlezërve dhe nënës e tij. Ujqit zunë të talshin, por pas si ndjen aromen e mrekullueshme të karotave, nuk duruan dot më dhe përlan të gjithë shporten. Thonë se që prej asaj dite, ta u bën të gjithë vegetarian. Qudi e madhe, çdo ujkë që shijon karotat vesh lepuri e me pamje ujku, nuk ha mesh kur. Pyjet, ku kanë qenë bjell një herë e një kokë të karotat të çuditshme, ti zë syri lit në të vërtet. Ato janë të mbushura plot me lule, në ngjyrë të artë, me veshë si të lepurit dhe me pamje si të ujkut. Edhe sot e kësaj dite, këto lule të vogla i quajmë lule goj ujku. Ju ka pëlqy pralla? Bravo! Ne kështu, me qenë se pralla ishte pak e gjatë dhe minutazhi ka shkuar, ne na kam rritur në studio Xixi, është ai ikona dhe i zoti e kësaj shtëpie ku fëmijët më nuk kanë koncentrim dhe do ftojmë Xixin pa hezituar. Eja, Xixeja! Na ke ndërprerë shpejt, por eja! Çonë një menaj Xixin, shpejt, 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 shpejt! Najt në najt në Xixi, najt në Xixi, najt në najt, najt e rrokhne për qafone! Jonida Mastë, nuk kemi përpytje, mund të nga të regor se cilish morali i kësaj prale? Morali i kësaj prale, majtë sa unë kam kuptuar, është se jo gjithmonë për shtypjet që në lënd të tjeret, është ajo qëfar janë në të vërtit. Nuk duhet të gjykojmë një liber, si që thëme ne, vetëm nga kopërtina. Jo ujë që gjithmonë janë të këqinjë, varet nga personaliteti i tyre. Dhe ne kështu, të rëthuar dhe zëbashko, përmbyllim edhe një tjetër emision të Xixiland. Ishte Xixilandi, ishin fëmijet e paralele së ndarë në pistull. Ishin klasa 2, e 3 dhe 4 e kësaj shkolle. Ne ju falenderojmë shumë. Unë Romesa, Xixi dhe fëmijet, kështu ju përqafojmë shumë për te ekranit të gjithë fëmijeve atje, por edhe prinderve, mësimdhënësve dhe shumë të tjerve. Takomi çdo të shtunë në orën 10 të mëngjesit me reprizë të dilën në po të njëjtën orë, por nëse keni humbisur ndonjën nga emisionet tona, shkoni në YouTube dhe bëni subscribe TV të Uta. Por ne si çdo fundjavë kemi prralla shumë, kemi edhe emisionin e prallave deri tek takimi i ardhshëm. Miru pafshim! Miru pafshim!